Nëntori është muaj shumë i rëndësishëm, do shta dhe një nga muajt më të rëndësishëm të vitit, një nga muaj, dhe kemi përpara një muaj të vështirë. Akoma dhe në qofë se ata që na dëgjojnë në këtë moment mund të kenë një ndjesi jo shumë pozitive, por unë dua të jem sa më realiste. Përse është muaj i vështirë? Do të kemi pasojat eklipseve që ndodhen në tetor, do t'i ndjejmë në nëntor. Dhe eklipsin e datës 14 tetor dhe eklipsin e të shtunës që u zhvillua pardje. Dhe ku do t'i kemi këto pasoja? Do t'i kemi në marrëdhëniet dhe në bashkëpunimet tona, në çdo lloj marrëdhënie, qoftë këto në marrëdhëniet familjare, në marrëdhëniet personale, me partnerin, me të dashurit, në marrëdhëniet e punës, në marrëdhëniet midis shteteve.